Në vijim të aksionit për garantimin e cilësisë së produkteve ushqimore, AKU ndaloi një furgon i cili shpërndante 100 kg midje pa kushte frigoriferike dhe pas një dokumentacion shtesë. Në vijim të aksionit për garantimin e cilësisë së produkteve ushqimore, AKU ndaloi një furgon i cili shpërndante 100 kg midje pa kushte frigoriferike dhe pa asnjë dokumentacion shoqërues. Ndaj shtetasit Kristo Veizi u mor masa administrative si gjop dhe asgjësimi me një hershëm i produktit. Aksioni ka vijuar dhe në fshatin me Malijaj të Përmetit, ku në një subjekt me aktivitet minimarket u kapë në flagrancë duke tregëtuar produkte të skaduara si bira, reçel, kos, salckosi dhe të tjera. Ndërsa në fshatin Duhanas të Beratit u statuan produkte si salami, shpule, salqiqe e të tjera me afas kadence të përfunduar. Ndaj dy subjekteve është marrë masa administrative me gjop. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit njofton se në këtë periudhë me temperaturat të larta e shtimit të volumeve të tregëtisë në kuadër të sezonit veror, do të vijojë dhe intensifikimi, kontrolli, evidentimi dhe dënimi me dhe ndalimi e çdo veprimtarie të kundralishme dhe të rrezikshme nga subjekte që neglizhojnë apo shkelin rregullat e sigurisë ushqimore.